أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Të madhin Zot e falenderojmë me falenderimet më të sinqerta, ashtu siç meriton madhështia e Tij të falenderohet. O Zot, Ty të qofshin fal për të gjithë mirësitë dhe begatitë që ke falur dhe fal. O Zot, Ty të lutemi na fal edhe na mëshiro, Ti je më i madhi falës, Ti je mëshiruesi. O Zot, Ty të lutemi na udhëzo në rrugën e drejtë, Ti je udhëzuesi dhe orientuesi. Nuk ka Zot që me drejt meritoj adhurimin përveç Teje, Ti je Zoti i qejve dhe i tokës. Dëshmojmë se i dashur i Yn Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut. O Zoti Yn, dërgoj ati salavatet edhe selamet tona, ati familjes ti dhe shokve ti dhe të gjithë besimtarët dhe besimtarët cilët ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Kur Allahu xhalla xhelaluhu krijoi xhenetet dhe i zbukuroi ato me atë që syri se ka parë, veshi se ka dëgjuar dhe mendja nuk e ka imaginuar kur, i urdhëroi Allahu xhalla xhelaluhu xhenetet e larta dhe i tha te kelemi, fol me urdhrin e Allahu xhalla shanuhu. E fjala e parë që tha xheneti Allahut ishte qad aflahal mu'minun, me të vërtetë kanë fituar lumturin ata që quhen besimtar. E kanë fituar lumturin besimtarët. Kush janë besimtarët? Çfarë cilësish kanë besimtarët? Kush është ai i cili meriton që ta mbajë këtë emër dhe kush është ai i cili mund ta arrisë që ta ketë mundsinë që ta arrijë këtë grad ose këtë emër? Me të vërtetë fjala besimtar është një grad ose është një emër i cili nuk fitohet me rishfet, me dhurata e me korrupsion. Edhe as nuk ka nevojë që të kesh mik ose të kesh taraf ose të kesh pra dikë që të lobojë për ty. Kjo fjalë është një shans i barabart edhe një mundësi e hapur për të gjithë krijesat, nga i pasuri deri tek i varfri, nga i madhi deri tek i vogli, nga i që ka pushtet edhe ai i cili nuk ka pushtet. E dhuruesi i gradës është i gjalli që nuk vdes kurrë, është i pari pa fillim, i fundit pa mbarim, është poseduesi dhe sunduesi i qejve dhe tokës, Allahu xhalla xhelaluhu. Besim është një fjalë e cila është vështirë të shpjegohet me 10 minuta apo me një hutbë, sepse besimi është gjithçka që përfshin veprat e zemrës, është gjithçka që përfshin fjalët edhe veprat e gjuhës, është gjithçka që përfshin fjalët ose më falni veprat e gjymtyrve. Pra besimi është vetë jeta. Besimi është jetë, nuk është vetëm thjesht diçka që njeriu pra e mendon për momentin edhe ajo kalon pastaj. Ne diçka duhet ta kemi të qartë dhe duhet ta kuptojmë se ne jemi në një raport tillë me fenë tonë dhe me besimin tonë. Me ne ose pa ne, Islami do të ketë sukses dhe feja do të ketë sukses dhe do të heci përpara me lejen e Allahut xhaleshanu. Sepse feja nuk është e jona, feja është e Allahut. Por se çështja është nga ana tjetër, neve çfarë jemi ne pa fenë dhe pa besimin? Neve jemi të humbur. Me Allahun xhalla xhelaluhu neve jemi dikush dhe marrim formën dhe marrim kuptimin në këtë univers edhe në këtë jetë, po pa Allahun xhalla xhelaluhu ne nuk jemi asgjë. Ndërsa Allahu xhalla shanuhu nuk ka nevojë pra për krijesat e tij, ai është krijuesi i gjithçkaje. Ai është Rabbul Alamin.
këtë gjë e tha Zotin Kuranin famlart, ja e juhe ledhina amenu men jërtet dhe minku më andini, fësofe jeti Allahu bi kaumin ju hibbuhum wa ju hibbuna. O ju që kini besuar që i thoni vetës besimtar, këtë dhurat madhe që ja fali Allahu gjelleshanuhu dikujt për jush pra, dhe që e mori emrin edhe gradën besimtar, se ka miliarda njerëz në botë, po jo të gjithë janë besimtar, jo të gjithë besojnë, dhe në besimin e tyre jo të gjithë janë të drejtë, nuk besojnë atë që duhet besojnë, pra ashtu si që donë krijuesi i gjithçkaje, ai që duhet besohet Allahu xhelleshanuhu. Nëse ju nuk e vlerësoni dhuratën prej Allahu xhelleshanuhu, edhe juve doni të hiqni dorë nga besimi, doni ta leni besimin e Zoti është i panevojë për ju, po besimi vetëm ju ndriçon juve mendjen, zemrën edhe shpirtin dhe ju jep juve mirësinë e kësaj jete dhe jetës tjetër. Kad aflahal mu'minun, kanë fituar ata cilët janë besimtarë sin këtë jetë dhe në jetën tjetër. Nëse ju nuk e vlerësoni dhuratën e madhe prej Allahu xhelleshanu dhe doni të hiqni dorë, të tërhiqeni nga besimi në Zotin një dhe në fenë e madhe, atëherë dijeni se Allahu xhelleshanu është i plot fuqishëm që në vendin tuaj t'ju zëvendësoj me disa të tjerë, me njerëz tjerë, me krijesa të tjera të cilët kanë disa cilësi që Zoti i pëlqen tek besimtarët. Kush janë këto katër cilësi që Zoti i pëlqen tek besimtarët? Yuhibbuhum wa yuhibbuna. I don Allahu xhelleshanu ata dhe ata e duan Allahun xhelle xhelalu. Nëse ju do të leni fen, do të vinë njerëz tjerë të cilët i don Allahu xhelleshanu ato dhe ato e duan me sinqeritet Allahun. E padyshim këtu ka një mrekulli shumë të madhe dhe ka një kuptim shumë të thellë, sepse gjithë synimi ose maja e objektivit të atyre që quhen njerëzit e devotshëm, kush është? Është që ta dun Allahun xhelleshanu me gjithë shpirt, ndërsa ne po themi diçka tjetër që edhe i don Allahu xhelleshanu ato. Kjo është e paimagjinueshme për njerëzit e mirë, për besimtarët e mirë dhe për njerëzit e devotshëm. E të doj Allahu xhelleshanu, kjo është pra për te imagjinatës njerëzore. Atëherë, siç thonë edhe dietarët e Islamit, kur e shpjegojnë këtë ajet të madh, nuk është interesantja tek çështja e duan ata Allahun, por çështja Allahu xhelleshanu i don ato, kjo është më interesante, sepse njerëzit mundohen që ta duan Allahun xhelleshanu. Ka shumë që pretendojnë se e duan Allahun xhelleshanu, po pyetja edhe preokupimi është a i don Allahu xhelleshanu këtë njerëz, a na don Allahu xhelleshanu neve apo nuk na don. Kjo është ajo e cila i prekupon zemrat edhe mendjet e besimtarve. E dhilletin alel mu'minine, e izzetin alel kafirin. Këto besimtar kanë edhe dy cilësi tjera cilat i pëlqen Allahu xhelleshanu shumë. Ata janë thjesht, janë modest, ata janë falës, ata janë mëshirues, ata janë tolerant, ata janë dëbut me kë, me besimtarët. Dhe janë krenar, dhe janë të drejt, dhe janë preciz me ata cilët janë jashtë rrethit të besimtarëve. Nuk i hynë hak, por se janë krenar dhe kanë dinjitet ndaj tyre. Jo siç mund të jetë gjendja e dikujt prej muslimanëve që është i but, tolerant, falës, është i hapur, është i mëshirshëm me mosbesimtarët, ndërsa me vllajin e tij që falet aty afër në rresht bashkë me të, edhe që rrin adhurojnë Allahun xhelashanu bashkë, i drejtohen kiblës bashkë, këndojnë surën El-Fatiha bashkë namaz, me atë është shumë i ashpër dhe shumë i rrept. Kjo është balanca dhe këto janë cilësitë të cilat neve duhet i shohim ke vetja jonë, nëse neve duam me qenë besimtar se i ka përmend Allahu xhelashanu në Kur'an. Atëherë dashuria që këto kanë për Allahun, dashuria, tham neve, dun Allahun edhe Allahu i don ata. Dashuria që kanë këto për Allahun është aq e madhe sa që i bën që këto të reflektojnë edhe në jetën e përditshme dhe të jenë dashur me besimtarët, se besimtarët janë të dashurit e Allahut xhelleshanuhu, se besimtarët janë ata cilët i don Allahu xhelleshanu dhe kanë besuar të njëjtin Zot që beson edhe ti. Kanë të njëjtën fe, kanë të njëjtin model jete, kanë të njëjtat parime, kanë të njëjtin preokupime dhe qëllime dhe objektiv siç ke edhe ti. Ka shumë gjërat përbashkëta, madje të gjithë gjërat pothuajse janë përbashkëta. Atëherë, vllai im i butë me besimtarët dhe me dinjitet edhe krenar ndaj mosbesimtarëve, ndaj atyre cilët nuk e duan fenë islame ose ndaj atyre cilët nuk e pranojnë Allahun dhe nuk e pranojnë fenë islame, ti duhet kesh dinjitet dhe duhet kesh krenari.
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Por dashuria që kanë për Allahun xheleshanu, këto njerëz i bën që nëse sprovohen, ato nuk tuten nga sprovat. Nëse këto sprovohen, ato nuk tremben edhe nuk friksohen nga sprovat, sepse dashurinë që kanë për Zotin e tyre e kanë mbi gjithçka tjetër. Njeriu sprovohet në besimin e tij. Do sprovohesh me lloj-lloj formash, nga më e madhja deri tek më e vogla. E ti do të shofi Allahu xheleshanu te zemra jote sinqeritetin tënd. Elif lam mim. A hasiben nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. A më zval me ndun njerëzit se do të lijen thjesht të thonë që ne besuam, u bëm besimtar, jemi besimtar, dhe ato nuk do të sprovohen në këtë thënje edhe në besimin e tyre. Wala qad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allah. Neve i sprovum ata cilët ishin përpara tyre, para jush pra, derisa Allahu xheleshanuhu pra ta nxjerrin pah, a je besimtar ti apo nuk je besimtar ti. Derisa besimi jot, dashuria për Allahun xheleshanuhu të jetë mbi gjithçka me lejen e Allahut xhelle xhelaluhu. Si ta shohim neve, a jemi apo nuk jemi besimtar, a kemi në i çik në i grimt besimin në zemër, a na ka ngel neve në i çik pra në i çik energji pozitive në besim në zemrën tonë, na lush shpirti edhe zemra në sajt besimit tonë. Shi sa bukur thot Allahu xheleshanuhu në Kur'anin famlar: Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Me të vërtetë besimtarët janë ata të cilët nëse përmendet Allahu xheleshanuhu atyre ju dridhen zemrat. Nëse përmendet Allahu xheleshanuhu atyre ju dridhen zemrat. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Nëse atyre ju lexohen edhe ju tregohen ajetet, faktet, argumentet e Allahut xheleshanu, atyre ju shtohet edhe më tepër besimi. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Dhe ata mbështeten tek Allahu xheleshanu, tek Zoti i tyre. Ai që mbështetet tek Allahu xheleshanu do t'i mjaftojë Allahu si mbështetësi edhe si ndihmuesi më i mirë. Pra besimtarët janë ata që kur përmendet Allahu xheleshanuhu, atyre ju dridhet zemra. Ka shumë forma si mund përmendet i madhi Zot Allahu xheleshanuhu. Ka shumë forma dhe në kolonën, në kolonën ose në shtyllën e gjërave të cilat, në listën e gjërave të cilat hyn tek përmendja e Allahut, në maj fare pra është namazi. Është falja e namazit, si i keti raportet me namazin tatë. A e fal namazin me dëshirë dhe me shpirt, a e fal me qef, a e fal me gjithë zemër edhe me përulje edhe me përkushtim, apo e fal namazin sa me kalu radhën? A e fal namazin me dashuri edhe ndjen kënaqësi edhe kur del nga namazi tu ka rrit besimi edhe ti ke ndjen se ja afrua edhe më shumë me Zotin tat, me Allahun xheleshanu që ti e don shumë siç pretendon ose siç dëshiron? Apo thjesht ke bëj diçka i lëvizje mekanike dhe ke hik? Kur hyn koha namazit, a e shtyn edhe e shtyn edhe e shtyn derisa të kalon namazi, apo e fal namazin brenda kohës vet? Kush është përkujdesja? Kush është përkushtimi yt ndaj namazit me lejin e Allahut xheleshanuhu? Atëherë neve do ta shohim vetëm 1 minutë ose 2 minuta faljen e namazit, vllajim. Sepse namazi është obligim kryesor edhe është nga shtyllat më të forta të islamit mbas shahadetit. Atëherë do të shkosh me fal namazin për Allahun xheleshanuhu. Ti duhet kuptosh diçka, se ti je shumë i vogël. Ti je një njeri me tmeta, me gabime, me mëkate. Ti je një njeri që ke nevojë për suport edhe ke nevojë për ndihmë. Ty vetëm smundja më e vogël ose problemi më i vogël gjynjëzon edhe të udh ty për tokë edhe shtri për tokë. Je i pafuqishëm, ke nevojë për fuqi. Je një njeri me tmeta plot. Je një njeri që pa fuqinë edhe pa mirësinë Allahu xheleshanu je i morë fund. Nga ana tjetër, ke një Zot i cili është i plot fuqishmi, i cili është krijuesi i gjithçkaje, i cili kujdeset për ty, i cili nuk ka nevojë për askënd, ai quhet Samed. Quhet Samed, ai i cili nuk ka nevojë për askënd dhe të gjithë krijesat i drejtohen atij për ndihmë dhe mëshirë. Ky është kuptimi i këtij emri të madh. Allahu xhelleshanuhu, El Aliul Ala, më i lartësuari. Atëherë, një Zot i madh dhe i madhërisëm edhe i lartësuar edhe i plot fuqishëm, dhe nga ana tjetër njëri i dobët i krijesë, e cila nuk bëhet dot pa mbështetje asnjë gjë fare. Nuk bëhet dot pa mirësinë Allahu xheleshanu, edhe një frym që e merr,
i e borxhlia Allahu Xheleshanu dy herë, jo vetëm një herë. I e borxhlia Allahu Xheleshanu që të mundsoj që ta marrësh këtë frymë pra ta thish dhe oksigjenin, po jo vetëm kaq, duhet i bësh elhamdulillah dhe falënderim o Zot që ma mundsove me nxjerr prapë, se sikur me ngel mrena oksigjeni mos me nxjerr dot i e i vdekë dhe i marrum. A e kuptoni, neve në çdo moment, edhe në çdo sekond, neve kemi nevojë të madhit Allahu Xheleshanu, ai na suporton edhe na ndihmon. Atëherë, a nuk është mirësi e madhe, a nuk është fat i madh prej Allahu Xheleshanu që ty të ka hap mundësinë që 5 herë në ditë ti ti drejtohesh të madhit Allahu Xheleshanu pa ndërmjetës, e aty ti ti ngresh ankesat e tuja, ti ngresh lutjet e tuja, ti ngresh pra duat e tuja dhe përmendjen edhe përgjërimin tatë për Allahu Xheleshanu. Wallahi pasha Zotin sikur ndonjëri prej këtyre njerëzve që kanë pushtet këtu në dynja, të rrish 5 herë në ditë, shkosh me u taku me te ka për të mërzit, ndërsa Allahu Xheleshanuhu është i kënaqur me ty që ti 5 herë në ditë i drejtohesh ati me lutje dhe me përgjerim. Atëherë u futen namaz me lejen e Allahu Xheleshanuhu, një njeri i vogël për para një Zoti që është i madhërishmi i qejve dhe tokës. U futen namaz ashtu me dobësin tate, ty ta lejoj Allahu Xheleshanu me gjithë se ke mëkate plot, me gjithë se ke të meta plot. Kur të thërret dikush në takim për njerëzve dhe ti ke hynë haka, ti ke shkel drejten, nuk të bën fytyra që me shku me u paracit për para se robi e ka i qikseder, edhe thun nuk dal në takim e te se i kom hynë haka ose i kom shkel. E ndërsa ke Allahu Xheleshanu, neve kemi shkel pa fun, Zotin a fal, me gjithat e neve dalim, si mund të qëndrosh ti në kom për para Allahu Xheleshanu, me qa fytyre do dalish para Zotit. Allahu Ekber, Allahu është më i madhi, i ngritë durët edhe i le mrapa halët edhe problemet edhe prokupimet e dynjoz. Kur the Allahu është më i madhi, thuje me zemër, sa i me të vërtet është më i madhi, edhe mos e ngrej kokon lartë, se profeti Alehi Salatu e Selam thot, a nuk ka frik dikush për jush nëse ngren shikimin kur është duke falë namazin, mos t'ja marri Allahu Xheleshanu shikimin. Ku ke sytje dhe ku ke shikim ti me pa për para Allahu Xhelle Xhelalu? Ule kokën urgentisht edhe ndjej madhështinë Allahu Xheleshanu. E jo më me këthy kokën majtas e djathas. Profeti Alehi Salatu Selam na e mësoj neve madhështinë Allahu Xheleshanu dhe na tha, Zoti është me ty në namazë dhe është i vëmendshëm ndaj teje derisa ti je i vëmendshëm ndaj Allahut. E Allahu Xheleshanu kur ti e kthen kokën majtas apo djathas, është më i pa nevojë për robin e ti. Atëherë vllajim ke dal nga lista. E qëndrove për para Zotit Xheleshanu, me çfarë fjalë do i drejtohesh? Që do t'i thush në fillim Allahu Xheleshanu? Si do e zbusësh situatën ti që i ke hynë hak Allahu Xheleshanu? Ti që ke bojë gjinove pa funë notën edhe ditën? Si do fillosh? Me qa fjale do fillosh? E ku ka fjale më të mirë se sa fjale e Allahu Xheleshanu? Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falënderimi i takon Allahu Xheleshanu Zotit botrave. E fillove me fjalën e Allahu Xheleshanu dhe ky është pozicioni që ti qëndron në këmbë. E do të ndosh fjalën e Allahut, e fjala e Allahu Xheleshanu është më e mira, je duke fol fjalën e ti, asgjë nga fjalët e tuja. Derisa vjen momenti me ran ruku, e do bish në ruku akoma, s'ka ardhur momenti jot. Prap do madhrosh Allahun Xheleshanu sepse nuk ke shku aty ku duhet, aty ku të takot ty si krijes në raportin që ke me krijusin tat. Atëherë madhroja Allahun Xheleshanu, bëj tespi, bëj falënderime, bëj pralartësime. Allahu Xheleshanu i patmeta është ai. Subhane Rabbil Azim. Derisa të shkosh në sejdë, aty është pozicioni jot. Robi dobët me mëkate, e profeti Alehi Salatu Selam na thot neve, në momentin që njeriu është në sejdë, është më pranë Allahu Xheleshanu, aty është momenti ku mund pranohet lutja. Atëherë derdhu me lutje o vllajim. Allahu Xhelle Xhelaluhu i cili të shikon edhe ti që i përqëndrum namaz. Si e ke fal namazin? A e ke fal namazin duke i mendu të gjitha këta, apo e ke fal namazin sa me kalu radhën edhe ke hik? Ku është namazi jot për cilin Allahu Xhelle Xhelaluhu thot inna salate tanha anil fahshai wal munkar? Me të vërtet namazin ndalon nga veprat e urryra dhe nga veprat e shëmtuara dhe nga veprat e fligjura. Ky është namazi që nëse e fal me shpirt edhe me zemër do reflektosh gjithë ditën atën tënde. E keme Allahun Xheleshanuhu, ti me gjithmen që furnizohesh edhe me të vërtet furnizohesh me besim çdo herë që takon pra namazin, ose sa herë që futesh për tek Allahu Xheleshanuhu me namaz. Atëherë vllai im edhe motra ime, dije se namazi ka peshë të madhe. Namazi, siç e thot Allahu Xheleshanuhu, qad aflahal mu'minun, me të vërtet janë lumturuar dhe kanë fituar besimtarët.
alladhina hum fi salatihim khashi'un, janë ata cilët janë të ndrojtur edhe kanë frikë Allahun xheleshanu dhe janë të përgjëruar në namazin e tyre. Sepse namazi është ai i cili po u rregullon gjithë gjërat e tjera, siç thotë edhe profeti sallallahu alaihi wasallam, gjëja e parë që do pyetet në ditën e gjykimit do jetë namazi. E nëse namazi del mirë në llogari dhe në hesab, gjithë tjera do dalin mirë, sepse namazi ty nuk të kalon me bë mëkate, edhe namazi ty të ka shty me atë forcë dhe me atë energji besimi që ke marrë në namazin tat, ty të ka bëjë që të jesh njëri që vezullove të mirësi me lejen e Allahut xheleshanu. Eluz Zotin të na falje, të na mëshiroj, amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasuli lamin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Namazi ka mirësi pa fund, edhe në këtë jetë ai hap mirësinë edhe hap rizkun. Dikush për njerëzve thot nuk kam kohë me u falë se do gjëmoj punën, ndërsa neve i themi këtyre njerëzve që nëse falesht i Allahu ka për t'i hap punë ty. Nuk po themi që me ne gjithë ditën këtë edhe me bo si kur ja dhurus shumë i mirë dhe mos me punu, absolutisht nuk është feja kjo, por se namazi që është obligim Zoti, nuk ta obligoj me t'lonë ty pa punë. Allahu xheleshanu që t'jep rizkun, nuk ta kërkoj ty namazin që ti t'ngel lesh pa rrezik edhe ti ngjelesh pa mirësi edhe pa begati, absolutisht do të ishte pra diçka me të vërtetë që nuk shkon as me argumentet fetare dhe as me logjikën e shëndosh. Allahu xhelle xhelalu na tregoi neve qartazi në Kur'anin famlart edhe na tha: "Wa amur ahlaka bis salati wastabir aleha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk." Urdhëroje, ftoje familjen tënde që të falin namaz dhe tregou i përkujdesur dhe këmbëngulës, pra ti je sistematik në faljen e namazit. La nes elu ke rizka nahnu nerzukuk, ne nuk të kërkojmë ty furnizim, thot Allahu xheleshanu, neve do të të furnizojmë ty. Nëse ti do të jesh në rregull me rregullat e Allahut xheleshanu, rizkun e ke prej Allahut xhelle xhelaluhu. Kur dikujt prej njerëzve të devotshëm i thon, një njeri i dishëm i thanë që janë shtrejtuar shumë çmimet edhe është bërë krizë ekonomike, tha nuk e vras menjen shumë, tha, sepse unë tha bëj atë që më ka kërku Allahu xheleshanu dhe jam i sigurt se do më japi atë që më ka premtu. Ai më ka kërku mua ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Ai më ka kërku mua që unë ta adhuroj Zotin dhe ta njoh atë me të gjithë rregullat edhe me ato obligimet që më ka kërku. E Allahu xhelle xhelalu më thot: "Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin." Unë nuk du për krijesave as të më japin furnizime dhe as të më japin me pi, por se Allahu xhelleshanuhu është furnizuesi i plot fuqishmi. Atëherë kjo është çështja e namazit. Mjaftoj që të mendosh që është obligim që Zoti obligoi mbi shtatë që i ndryshe nga të gjithë obligimet e tjera. Namazi, vllai im, është një përmbledhje e bukur cilën na e dha neve Allahu xhelle xhelaluhu. Kur profeti alayhi salatu wassalam shkoi në Isra dhe në Miraxh në udhëtimin e mrekullueshëm që ja mundsoi Allahu xhelle xhelaluhu, edhe shikon në qejt e lartë, shikon e engjujt Allahu xheleshanu që e kalonin jetën, një pjesë prej tyre gjithë jetën ruku, duke i bërë ku Allahu xheleshanu nuk guxon që ta ngrejnë kokën, një pjesë tjetër gjithë jetën e tyre nga momenti që i ka kriju Zoti deri sa të kenë jetë, e kalojnë jetën sejdë. Disa tjerë bëjnë tesbih, disa i luten, bëjnë dua. Allahu xhelle xhelalu dhe gjithë ato adhurimet e engjujve që bëjnë engjujt, na i përmblodhi neve në këtë namaz që është kaq i bukur. A kupton çfarë vlere dhe çfarë mirësie na fali i madhi Allahu xhelle shanuhu. Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Janë ata cilët, pra besimtarët janë ata cilët, nëse përmendet Allahu xhelle shanuhu ju dridhet zemra. Thot profeti alayhi salatu wassalam, dy sy nuk i kap dënimi i xhenemit, nuk i djeg zjarri i xhenemit, pra dënimi Allahu xhelleshanuhu. Ainun beket min khashyatillah, është ai sy i cili qan nga frika prej Allahu xhelleshanuhu. I dridhet zemra njeriut nga përmendja Allahut edhe i loton syri. Ky sy për gëzime për këtë sy edhe për këtë besimtar, se Allahu xhelleshanuhu ka për ta rujt nga dënimi i zjarrit xhenemit me lejen e të madhit Zot, si që thot profeti alehi salatu e selam. Ku je vlajim
me përmendjen e Allahu Gjeleshanuhu. Ky ajet që neve sa po e lexum kur përmendet Allahu Gjelle Gjelalu, thonë djetarët e shpjegimit Kuranit, e ka kuptimin për atë person që i shko menja me bona i të keqe, me bona i zulum, me bona i padrejtësi, me bona i mëkat. E kur dikush i thot i të kila ki frik Allahu Gjeleshanuhu, ati i dridhet zemra dhe kthehet heq dorë. Wa emma men khafe me kame rabbihi wa nehen nefse anil hewa, dhe ata cilët me dëvërtet ju friksun pozitës Allahu Gjeleshanu dhe nefsin, pasionet e tyre, shpirtin e tyre, vetë vetën e tyre ndaluan nga ato pasionet të këqia dhe nga ato pasionet të devijuara. Fe inel gjennet e hiel me ua, paraj sa do të jetë vend banimi i tyre për gjithmon me lejnë Allahu Gjeleshanu. Kurani, libri Allahu Gjeleshanu, kush është raporti yt me librin e Allahut? E du Allahu Gjeleshanu shumë, e du Allahu Gjeleshanu maroj, më dhem shpirti edhe më digjet zemra për Allahun. Nga ana tjetër, një faqe Kur'an në dit nuk e kalon. Nga ana tjetër, dy sure në dit nuk i përsërit edhe nuk i kujton. Nga ana tjetër, tre ajete nuk mundohesh me i lexu edhe me i kalu në dit. Nga ana tjetër, nuk meri porosi nga libri Allahu Gjeleshanu që ty tu ka drejtu drejt për zdrejti. Prej Allahu Gjelle Gjelalu, është për ty Kurani. Kush është raporti yt me Kuranin? A e dinë vllai im se dashuria për Kuranin është dashuri për Allahu Gjelle Shanu? Ishte një person i cili falej në namaz imam me njerëzit dhe në çdo rekat mbas surës El Fatiha dhe një sure e tjetër këndonte edhe surën Kul Hu Allahu Ahad, një sure e vogël për nga rreshtat, por e madhe dhe shumë e thellë për nga përmbajtja. Ajo me të vërtet ka besimin në Zotin një, edhe ka të uhidin pra njësimin Allahu Gjelle Gjelaluhu, emrat edhe cilësit e bukur të të madhit Zot. Atëherë, i thonë njerëzit, vlajyn, ose do të falësh namazin e të lexosh sure tjera, edhe jo vetëm Kul Hu Allahun, ose do të ankohemi tek profeti alayhi salatu wasalam. I thotë bëni çfarë doni, thotë. Kjo është forma dhe metoda që bëj unë në çdo rekat do ta këndoj këtë sure, sura Ikhlas, Kul Hu Allahu Ahad. Kur shkojnë tek profeti alayhi salatu wasalam e thërret i dërguari Allahut, ose në një transmetim i thot pyeteni se për sa e bën këtë veprim. Ai thot li en ne fiha sifet ar-Rahman, sepse në këtë sure ka një vogël në pamje të parë, janë cilësitë mëshiruesit Allahu xhelleshanuhu. Allahu është një, Allahu Samed është ai i cili nuk ka nevojë për askënd dhe të gjithë kanë nevojë për të. Lem yelid, nuk është i lindur, alam yulad, nuk është i lindur dhe as ka lindur kënd, alam yakun lahu kufuwan ahad, dhe askush nuk është i njëjtë dhe i barabartë, nuk krahasohet me të, nuk ka të krahasuar kurrë në asnjë aspekt, në asnjë drejtim. Atëherë i thot, nëse kjo është me të vërtetë arsyeja e tij që ai e këndon këtë sure sepse e don Allahun dhe don cilësitë e Allahu Xheleshanu në këtë sure, lajmëroheni atë se edhe Allahu Xheleshanu e don shumë atë. Për shkak të dashurisë që ka për këtë sure, për këtë Kur'an, atëherë Allahu Gjeleshanu e donë këtë njëri pra. Ndërsa në një transmitim tjetër thuini se dashuria që ka për këtë sure e ka fut në gjennet këtë person, do tjetë prej banorve gjennetit me lejnë Allahu Gjeleshanu. Ku je me Kur'anin? Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam thot, më falni, prandaj Umeri radiallahu anhu thot me dëvërtet ky libër, disa njerëz i ngren lart, ndërsa disa njerëz i ul poshtë Zotin arujt. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dhe ata mbështeten tek Allahu Xheleshanuhu. Mbështeten tek Allahu Xheleshanuhu. Neve themi në mëngjes edhe në mbrëmje 7 herë. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. E themi në mëngjes ai që bën dhikrin ose përmendjen e mëngjesit 7 herë, edhe ai që bën përmendjen e akshamit 7 herë, më mjafton mua Allahu Xheleshanu, e themi me gojë. Po sa na ka mjaftuar neve Allahu Xheleshanu me vepra në jetën tonë? Ne i themi hasbi Allahu, na mjafton Allahu Xheleshanu, nga ana tjetër nuk i kemi bërë sebepet neve siç duhet, se nga ana tjetër neve mbështetemi ke njerëzit e tjerë dhe ke krijesat. Ka qenë dikush që po u niste për në haxh dhe nuk kishte marrë ushqime me vete dhe udhimi haxhit nuk ka qenë siç është sot, i hypën avionit për 3 orë gjysmë jenë qabë, po ka qenë me mujë të tërë udhtoi dhe duhet merrje furnizime me vete, lek, gjithashtu duhet merrje pra pasuri, gjithashtu duhet merrje edhe ushqime me vete. Kishte edhe kafshën.
E kur Imam Ahmedi, Zoti e mëshiroft, e shikon këtë person gjithë duke u përgatit me ushqime, me pasuri, duke i morë me vete, me kry udhimin e jetës haxhin, obligimin e Allahut, e shef njonin që po vite me dur në xhepa. I thot, po ti thot, ku po shko? I thot, jam duke shku për në haxh, është disa muaj udhimi, i thot, shku e ardhë. I thot, ju kam mështet Allahut xheleshanuhu. A ju ke mështet Allahut xheleshanuhu? Jo, thot, vallahi, thot, ti je mështet këtyne njerëzve këtu, thot, trajseve që kanë këto njerëzit, nuk je mështet Allahut. Nisu vetëm, thot, mos hajde me këtë karvan, nisu mështet ju Allahut xheleshanuhu me dur në xhepa. Mos ju mështet vlezërve tuj, pra, dhe trajseve të vlezërve tuj. Pastaj thush ju kam mështet Allahut xheleshanuhu, kur t'jesh vetëm, ose do të marrësh obligimet dhe do të marrësh shkaqet, siç na mëson neve feja jon me lejen e Allahut xheleshanuhu. Unë e lusë Allahun Gjeleshanu që nevet në ashtoj besimin. E lusë Allahun Gjelle Gjelalu që nevet në ndryqoj me besimin ton. O Zotë ju në ty të lutëm në fal. O Zotë ju në ty të lutëm i mos devjojmë pasi na ke udhëzuar dhe kur, o Zotë, mos na iftof neve zemrat karshiteje dhe karshit dashuris për ty. O Zotë ju në ty të lutëm i na fal ne. Fali prindit tan, fali gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله